Ai Silmani, është e qartë mënyra se si e ka shpjeguar ministrja, se si do të blihen librat këtë herë për këtë vit shkollor apo jo? Për mua nuk është e qartë, edhe unë kam përcjellë intervistën e ministrës, edhe sot takimin që kemi pas, nuk ka pas diçka të veçantë në këtë takim. Më shumë ka qenë një farë lloj show i medjave, se kishte qenë prezencë madhe e medjave, s'patëm diçka të veçantë, na kemi show prej kujt, më fal. Më shumë prej medjave. Që kishin arë një numëri madhë aty, me gjitha të ne u përpoqëm të diskutujmë. Po, më falë, medjet e kam për obligim që të vinë në këto takime për të kuptu se që ka pëndodhë, që ka pëndodhë diskutohë dhe cilë arëzidhja. Pas njerë s'ka ndodhë se na shumë herë kemi pas takime, kemi takimet regullta me kolegjumin e drejtorve, mirë po sot dishkon ma e veçanë. Ashtë në interes të qytetarve për të kuptu se që ka pëndodhë, si do të bëhet blerja e librave apo jo? Sak, drejtën një thonë, unë jam imsum për mi respektu institucionet edhe hierarkin institucionale, gjdo herë i kemi respektu qdo vendim të ministrisë të arsimit, pa morë parasysh kush ka qenë minister, edhe jemi të prirur për mirë bom. Mirë po, ky lajmi i fundit, para dy dite, na ka shqetsu shumë, sepse nuk mund me ndonë, në asë një formë nuk mund moralizuhen që është me ndonë nga ministri i arsimit. Edhe me ndonë mjetet, edhe krejtë, sot mja nismi shpërndonë mjetet, këto tekstet mësimore nuk arrinë që të shpërndonë, sepse ka ndonë vonesa. Është vonë? Është shumë vonë, edhe kjo pjesa që thuhet mu luftua e farë pjesa e shtrejt e librave dhe tenderave, krejt na e përkrahemi. Mirë po dashtë vitin e kalumë me thonë që për vitin e arshëm të donë. Sot mja nisë për 2024-2025 në mu ishin mu përgadit për me realizu këtë e Kosovën për imbursim të prindve. E qartë, vonë? Edhe një më falë, sot prindi nëse shkon në librari, mi ble tekstet mësimore nuk din cilat, sepse